student Avdullah Krasniqi ishte detyruar ta lëshoj vendlindjen bashkë me vllajën e tij. Ai qëndroi në Zvicër për 25 vjet, por gjithmonë ëndër kishte kthimin në Kosovë. Ne ishëm tre vllazën studenta, dhe vitë të të njësër. Një vla ranë burgin të të njëtën, ishë në grupë me Fadil Vatën, Afrim Zhitijën, edhe unë u detyrua me marrë rrugë për Zvicër, a e vlavi tjetër për Gjermani. Pra, tre vllazënit, elëshumë Kosovë, një në burg, dy në përëndim. Edhe prej atjetën, nërsa kena mund me kontribuat të ardhë, her pas herë, u bo lufta e, kë vlav dulë për i burgut, në luft, kënë e, tëna kur më baroj lufta, por sa kam baru lufta me njeri, këmë për më thëmin këto. Në basë 7-8 vite, edhe une jam këthëj, sa të herë ishtë trosnia pa tjetër, na obli pa tjetër o desh me marrë me rrugën e mërgimit. Përvojën që e fitoj ndër vite në mërgim, dëshironte që një dit të shfrytëzoj në vendin e ti. E pas shumë vite punë mund, zotri Avdullah mori vendimin të kthehet në fshatin e ti të lindjes me gjithë familjen. Po kur shkova si fillestar, 10 vite kum punu në bujqësi të një inxhinieri bujqësis, aty kum punu me bioprodukte dhe kena furnizu curihin, qka është bioprodukte, për shembull, produktet e qumshtit, edhe salata me karrote, me patata, ku ta dijon. Edhe në mëngjes, për shembull, unë u zgjosh na herët, në ora 4, edhe me paketa, me emër, me adresa, furnizoj në curihin. Në atë kohë që kur u zgjoj ke klienti, për shembull, në ora 6 me shkumë punë, kesh paketën të shpia. A, këto, qaq herët. Edhe arshna tonë ditën të punu, edhe a ishte profesor edhe inxhinier edhe në partinë e Gjelbërt, po sa i kryshim disa puna që këtë në politike, në arsime, ku ta dion, e për me po, sa punon një profesor e kompon në Zvicër, sa punon një Zvicëran e kompon në Zvicër. Edhe që aty, mu mi kalon së qelë për Zvicër, për punë, për të mirë, Zvicëra, edhe ku marë iniciativë për më punu edhe ku marë Zvicër. Edhe jam këthuj edhe fillova, besa fillimi, one idejën e kisha, po me komuniku edhe më kuptu me njerës, o konë shumë fështirë, se kur njimi vetë shkojshin për përëndim, unë jam këthuj kënej, këtë diçka nuk t'i ngloj ke mira, po kuptan. E ma unë idejën, kur Zvicra ishë prioritet kjo qështje, kjo rrugë, kjo punë, thashna, ne jem të shku drejt e usë, edhe uja do zhvillim, do përparim, do aktivitet punës e kështu më radhë dhe pa tjetër duhet tjetër rezultati. Tash 8 vjetë, zotri Avdullah zotron biznesin e ti i cili për qëllim kishte produktet bio. E mendimën e të gjithë familjarve, a i ka arritur që sot të njihet për punën e ti, po pëthuaj se në të gjitha trevat. Beso këtu edhe këtu, se dhe atje dhe torë gjithë ditë punë i këmë posë, minimum, se maksimum plus plus, po dhe këtu ato orë i kam dhe pse jam i moshun, po kam vullnet se jam shtetë temin. E bili për i thamë një kolegës, na kem obligim ka 2 orë për shtetë punojmë gjithë ditë. Ai kolega tha jo, 24 orë, këtë në zëgjumi, se mollë dhe këna posë qëtë liri. E këto në e pruni u që kjo edhe NATO, ku i falenderoj pa mos. Edhe tashtë, drita Gjerber është, vetëm, me mujtë, në disa probleme me nëjhik ministria se i kum hasë që tashtë në disa probleme shtetërore. Që po të ngulfatin edhe që i po i pëngojnë, për shemëll fërmerët mësë me punu. E qka është ai problemë? Problemi është se tatimet janë shumë të shtrejta, për post tatime dhe bonuse këto marketet e mëdhoja po kërkojnë, ku ty je obligun të i 40% me pagu tatim, një bujk me pagu 40% tatim në Kosovë, kjo është në asë një shtetë se ki. E jonë këtë shtetë që dje ka dalë për i lufte, ku gjitha makinat punuse nga u kanë djekë, shpijat nga u kanë djekë,
e këtu pak inshallah qeveria jonë gjan mirë kuptim e mirën pak me bujqësinë se bujqësia sipas menimit tem o lan onesh bujqësia o duhet lirohet pe tatimit o të përgjysmohet. E tash jam kosovar. Me pare pa pare ja kam obligim edhe a fitoj a sfitoj sukur luftari që ka dal në luft kom dal me luftu për liri a pështoj a jap jet edhe të unë nuk është vetëm fitimi ja kam bërë gjatë dheut 24 orë jam gjenin nga dishmerie po unë po du më zmadhu më rrit po du që gjithë teritorin e Kosovës mje përfshin i gjithë teritori Kosovës tjeti i furnizun me produkte vendore se kem tokë, tokë a maqë mushme që existon. E për ato kërkojnë nga ministria na jep dritën e gjerbert, se nëse ti kërkojnë diçka, ti duhet me bon një kerë letra. Një kerë letra, një fermer, një bujk, nuk ka shansë, sa jo të punu.